Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën teknologjie, informacionit dhe komunikimit për klasën e 9, do të flasim për temën mësimore paleta e mjeteve të punës në Photoshop. Pjesë kjo e tematikës për punimin digital i tekstit. Gjatë orës së kaluar mësimore, ne folëm për elementët kryesore të faqes së punës në aplikacionin Photoshop i hedhur në treg nga giganti Adobe. Folëm përkatësisht për menut kryesore, të cilat ndodhen tek pjesa e sipërme në paletën e menuve, File, Edit, Image, Layer, Type, Select, Filter, 3D, View, Windows, Help. Folëm për pjesën kryesore, në të cilën ngarkohet gjithmonë imazhi i cili ka nevojë për përpunim. Në pjesën e poshtme ndodhet shiriti i gjendjes, i cili na tregon informacione të pakta, por të dobishme për sa i përket imazhit që ne kemi ngarkuar. Dhe në pjesën djathtas ndodhet një paletë tjetër e rëndësishme, por gjithmonë nëse ne duam të shtojmë apo të heqim elementë të tjerë nga kjo paletë, mjafton të referohemi menus Windows që ndodhet në pjesën e sipërme tek shiriti i menuve. Gjatë orës së sotme mësimore ne do të flasim shkurtimisht për disa prej mjeteve të punës që ndodhen në shiritin që praktikisht zë pjesën majtas faqes së punës në aplikacionin në Photoshop. Dhe fillojmë me një herë me mjetin e parë, i cili është mjeti Move Tool, i cili përbon për të zhvendosur një pjesë të selektuar apo një shtres brënda aplikacionit. Rectangular Mark Tool shërben për të realizuar përzgjedhje në një pjesë në trajtën në formën e një drejtë këndori, më pas vazhdojmë me Lezo Tool, i cili bën të mundur për zgjedhjen me dorë të lirë të pjesëve të ndryshme brënda imazhit, Quick Selection Tool, i cili bën për zgjedhjen duke ju referuar konturave apo kumfive brënda imazhit, Crop Tool, i cili na shërben për të prerë imazh, pra për të ndryshuar, për të zgjeruar kufijtë e tij, Eyedropper Tool, i cili na ndihmon si një pikatore për zgjedhjen e ngjyrave të ndryshme, Spot Healing Brush Tool, shërben për të hequr shenjat e ndryshme nga imazhi, Brush Tool është mjeti fuqishëm i furçës, i cili na ndihmon për të ngjyrosur. Clone Stamp Tool është një mjet i cili na ndihmon që të pikturojmë duke ju referuar pikselave të cilat ndodhen brenda në një imazh. History Brush Tool rikthen pjesë të mëparshme të imazhit. Eraser Tool është praktikisht edhe goma e cila na ndihmon për të fshirë pikselat që ndodhen brenda në një imazh. Gradient Tool është mjet i fuqishëm i cili na ndihmon për të krijuar kompozime të ngjyrave brenda imazhit. Dodge Tool është mjet i cili na ndihmon për të ndriçuar ngjyra specifike. Pen Tool i cili bën të mundur vizatimin e pjesëve të ndryshme brenda imazhit ton. Horizontal Type Tool shërben për të shkruar një tekst në trajt horizontale. Rectangle Tool shërben për të vizatuar forma gjeometrike të tipit të drejtëkëndësh brenda imazhit. Hand Tool bën të mundur pozicionimin në pjesë të ndryshme të imazhit, edhe Zoom Tool, e cila është praktikisht edhe lupa jon, dhe bën të mundur zmadhimin apo zvoglimin e imazhit për të theksuar ose jo detaje të rëndësishme të cilat ka nevoj për të përpunuar. Vijojmë orën mësimore me përdorimin e disa prej mjeteve të punës që ndodhen në këtë toolbar. Supozojmë se ne kemi të ngarkuar brenda në aplikacionin ton këtë imazh dhe dëshiroj që të luaj pak me ngjyrat e tij. Kështu që gjëja e para që duhet bëj është të përzgjedh mjetin Lezo Tool për të bërë një përzgjedhje me dorë të lirë brenda në këtë imazh. Pozicionohem tek Image, Adjustment dhe në këtë dritare dialoguese un luaj pak me nivelin e Hue, Saturation apo Lightness nëse dëshiroj që të jap efekte të tjera në koloret e imazhit që kam. Pra në varësi të nivelit që ju zgjidhni, vini re që aplikohen edhe efekte të ndryshme dhe ngjyra të ndryshme në imazhin fillestar. Një tjetër mjet pune që ju mund të përdorni dhe që ndodhet sigurisht në toolbarin tuaj është mjeti i cili bën të mundur zhdukjen e njollave apo shenjave të ndryshme në imazh. Përzgjidhni fillimisht mjetin e punës, më pas përzgjidhni madhësinë që doni të jepni këtij mjeti apo fortësinë me të cilën ky mjet do të aplikojë mbi njollat apo mbi shenjat e ndryshme që do të ketë imazhi juaj. Një tjetër mjet pune, gjërësisht i përdorur nga përdoruesit e Photoshop, ka të bëj me vizatimin, po jo me një vizatim thjesht me dorë të lirë apo me furçën, po vizatimi përmes Clone Stamp
tool, i cili bën të mundur fillimisht kopimin e pjesëve të ndryshme të imazhit për t'i ngjitur ato apo për t'i vizatuar ato në një pjesë tjetër të pokë të imazhit. Pra, përzgjidhni këtë mjet pune, përzgjidhni madhësin apo fortësin që doni të aplikoni mbi vizatimin tuaj, edhe duke përdorur rëshkitjet e mausit apo klikimin e butonit të majtë të mausit mbi imazhin digital të cilit keni ngarkuar, ju mund të realizoni kopje perfekte të pjesë të ndryshme apo të një të pikselave të ndryshme që ndodhen brenda imazhit tuaj. Këto ishin të gjitha gjërat që ne kishim përgatitur për temën e sot me mësimore, referuar vetëm të toolbarit të mjeteve të punës që ndodheshin në aplikacionin Photoshop. Sigurisht ju jeni të ftuar që të vazhdoni të eksperimentoni me këtë paletë të gjërë mjetash në mënyrë që të shpalosni pse jo kreativitetin tuaj. Këto ishin të gjitha që kishim përgatitur për temën e sot me mësimore, miru të akopshim në temat e tjera.